170 shpi, dikon shqiptar. Gjithë jena konë pakicë këtu. Këtu jeni konë pakicë. Mas luftës e të knena jemi. Tash jeni bo shumicë, ha? Këtu telashet mas luftës nuk bojnë, po. Kena pas gjithëherë gjithëherë probleme, diskriminum kam. Tana ju japin ndihma shumë, kanë ndihma. Po, ju japin ndihma po, shumë. Interesohen për atjejt. Dem Baba Dem. Dem Baba Dem. Ma e vjetër në katon edhe thuja se edhe në rrethinë. E kanë pas këto vend si vend pritje për musafir. Kjo u ndërtu para 1900-ës, po në 1909-ën një herë e kanë djegë hordhitë barbare, kullën për xhami. Deri në 2016. Deri në 2016. 2016, në 2017 ka fillu në xhaminë e re. Kjo kulla që e kanë lëshu plesht për xhami. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Mugillë, edhe bacën Izja e kena nalë pi punës. Jena te baci Izja Rexhepi, çka ki tu bo gër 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 këtu. Po që tu do pemë ka pak. Po do pemë ka pak një rrëmcallë, mi nreq, mi pregadit. Pse ti rrëmcall këtu, boll mirë këtë pas ka venin? Pe zonë rrugën kallabllak, i do shumë, shumë janë Shumë po. kerra, a? Po jo, be, kerrët të nami parkirate. Po ka nevoj, katuni qështu është. Katuni e qështu, a? Vinë musafire, vinë. A po vinë, Po, hiq? janë herë mushët plot kerre. Ja, si të vinë, mirë o Po, puna. po. Qysh je, baci Izja? Mirë, mos. Me shnet? Mirë, po kaloj. A po lodhesh? Ja, mirë. Sa i ke bo? Alo, 64 pi bëj, bes. 64 kur pi bën? Po i bëj qëtaj mas vitit ri. Mas vitit ri, a? Ani, ani, ku ka afru me penzi. A, po. A ja ke nis mi bo dokumentat gati e... Po, jo, ose që që është së mvarë me i fort penzionit. Ani, a mo, është një farë Po. që pja vit në atë punës. Po, sa, po. Qysh jeti me shnet? Mirë. Alo. Shka ka në këtë Mugillë, baci? Vallai, Mugilla është një fshat i mirë. Shumë janë marrë me bujqësi, tash ti ma pak. Ma pak, a? Ma pak, po ikmi ka pak, po shkojmë ka qytetet. Ka qyteti, a? Po, Sherli mu bo, a? Sherli, shumica, plot na kanë dalë, në Prishtinën, në Ferizajën, Viti ka e, shumë. A ka metish këtu në këtë Po, foto? ka, po, jemi, 170 shpi, dikon 170 shqiptar, shpi, a? shqiptar. Shqiptar, a këtu ka 70, 80, 80. Këtu ka edhe sërba? Ka. A daj më konë këtë gjysë gjysë? Ja, gjithë jena konë pakicë këtu. Këtu jeni konë pakicë, Jena jo? konë pakicë, po tash te që një mas luftës e të knena jemi. Tash jena jeni bo shumë. shumicë, a? A kanë metë sërbiq? Ka sërb sa për qështu me ra bo telashe. A po bojnë heqa? Bezbeli, sa do ku ta. Çfarë telashe po bojnë? Po jo, kështu telashet mas luftës nuk bojnë, po. Kena pas gjithëherë probleme, Gjithëherë diskriminum probleme. ka pak qështu. Diskriminum. Po ata të rrezikshme të zbesoj që i kanë Ja, guxu me ja, nejt, mo. ja, ata Tash sa kanë kanë bërë nejt dëm. naj plak, naj plak, naj. Kanë vetë edhe të Naj ri, shëpjoti. edhe të ri, po, qëta i kanë sjellje të manë rishe, ma se, ma. A ka edhe ma të ria? A? Ka edhe të Po, ria? ka edhe të ri, ka edhe të ri se shkojnë në shkollë Vërbovc, që na jena komunë e Kllokotit këtu. A ju nuk jeni me Na Vitia? komunë e Kllokotit jemi tri fshatra. Kllokoti, Mogilla është Vërbovci edhe Gënçari, te që aty dikon. Okej, ju do më thonë me Kllokot shkoni. Me Kllokot. A e morë lista srpska? Po, e morë që ta i për ditën hëve. Për dy, u mush Kllokoti shqiptar, U baci mush, Zja, u dhe mush. sun ja morëm. Po, e kemi pas një kandidat. Apo më do këtë Po. halos po votojnë këtu. I kanë Ja, maru shtëpijat, ja, po... Votojnë, po. Hajde, ka Hajde, bërë shta, ka dal, ka dal, po. Po. A ka hesh piktyne të ria? Apo ikin Po, të ri? shkojnë në shkollë, shkojnë. I kanë shkollat, i kanë... Po, a? Tana ju japin ndihma shumë, kanë Si, ndihma. Po, i japin ndihma po, shumë. interesohen për atjejt, interesohen, po. Po. Qëto burrin e ki, a? Po, burrin qëto. Po burrin gjën e gatë, Mercedesin, po. Po, marë! A po të ngon Mercedesi? Po. Që sa jeni këtu, baci, Zia? Që sa, dem baba dem. Dem baba dem që tu, a? Bravo, je ko. Që to pemt, a po mon mi ju nejt gati veç? Pemt, kemi kejtë llojet pemëve në tonë, po jo bëll. Jo bëll. Para kanë bo ma shumë, që arrat këtu, të na këna mjellë edhe ka pak pisha, disa herë Këto shkojshme. pisha ku kanë të mira. Po, Çfarë janë këto, baci Zia? Këto janë pisha trezhajës. Marak i kanë. Trezhajës. Trezhajës të ardhë pi Ulqinit, pi detit. Këtë në hera? Këtë në herë i kom marrë ulqmi me pushu të na hetë dvogla. Po. A mu këto ku kanë, këto s'ku kanë tegra? Ju, se Ku kanë bo mirë kështu? Unë e kom punu edhe me drasa bajagi, ma herët, po që nuk muj mi njoft bëll. Nuk mund mi njoft. Nuk i njoft vërt. Kjo. Janë një tri lloje kam që. E që të bukura ku kanë, a? Bukura, po, që ato dyja, edhe që to janë kanë të prevallës. Prevallës. Prevallës, e qështu, ka pak. Mi tona llojeve, a? Po, po përzigen këto Po shumë. deshka edhe një kaçamëria me shku me marrë, edhe. Rajaj, për hall. Po ju bëj terror grave mas tepërmi se s'pi dojnë fort. Fleta shumë, që fleta Jo, pishat fleta të shesin. Na preje na një prej, kum prej plot, kum prej. Po, shumë. Po, se... Këto shka janë? Se gjelbrimi është i mirë. E këto i kena marrë n'Durrës. N'Durrës. Se qysh ju thojnë, nuk e di. Nuk e di. Janë që si i kena dhonë plot njefshmit. Këtë kanë shtina për aborë, si janë të mira, këto qelin ka dy herë, ka tri herë, qelin në verë. Tash ti edhe vjeshta i zeka. A rritën këto? Jo, nuk rritën, rritën me lanë. E bën një farë trupi. E bën një farë trupi. Amo, s'i lami na ashtu se... Ajo mire pas ka një trupi. Po, nuk i lami na shumë ashtu, amo nuk i përballojnë dimnit, janë të mira, janë kështu. Perfekt. Hajde, unë e kom marak që kjo pjesa që knena me hi. Do me hi knena? A, që knena kam qef, ka pak ma... Ma... Mos jena largë. O, katunorin që të në asfalt. I riqin që të në asfalt, i riqi shkon të të therrat. Nale që t'jam shilmi që derë. Jo, hajde se. Mos na dalin që... Del, naj pulë, po. A ki heq? A sa për mësysh? Jo, be vallaj, veç sa për qef që shtu ka pak, po, a? që ta i dimnit për pakojnë apo asim, po i kemi hjek. Po bojnë këtu se i kanë, i kanë kushtet, kanë me hongër, kanë. E, në vjeshtë ma shumë i prejna. I prejna, Në ndihmën i nomin e një ma të mirë, që tash i veç jem të i rrallu. Ani dhe, a, Po, po. a të qeshme? Rrushat i kum pas të mirë si vjetë. E që një Ka jem pas, mu... hala kum rrush që aty, që mu qëta i mërzoj kete marrë bora. i naj. Mu mërzoj A të rëzoj? Po, A, ra bora që bora të ka thy edhe ka na ka thy shumë arrat. Edhe këto, këto drasët jenë konë pak ma mo, ti e në shumë kejt, kanë edhe shumë. bora. Shotat, Shotat që, që shtu, kanë met veç tri, veç tri. veç tri. Ani dhe, Te në 30 ku majtë gusa, gusa. po e bëjshin aborrin, vjena, apet ka met që ashtu, po mi hangshin edhe pemë të reja, pemë të reja mi hangshin i, i, i qërejshin. Po, a. Po, ato go janë ma agresive Që kjo dhe me thonë pjesa e këtyne herit, a? Këtë në here që, po, Qaj hamori, a? hamori, Që po. sa e ki këtën? Hamorin e kam... Hajde se ku ka jeshim këtë vitet e muze me bon këtë të familjes. Po, po, shej, u qu bereqeti që thojnë. Po thua, Unë e interesohen ata që jertë më në më thojnë pse, a, që ani, po tani, gaci zjat, ti e ki renin mu Po. interesu, Qëtu tani ke, kur, qëtu kemi majtë lopë, kur të plakën djemtë ata interesohen, Po, po. që shtë shkon kjo? Hamori nuk është shumë i vjetër, po është pi I jeshëm, viteve 90-a, po. kush e ka marrë Bong. këta? Që ka në fshati Smirë, ata në konë marakle, edhe që atë koshin atje një kosh të mirë, më kanë pas maru, edhe që to, isha të punu atëhera, po të na na ja kemi qitë pak, e kemi, E kemi zgjenu pak. jo, ja kemi, me, mas me hi shpend. E që loqë që ka i, i Jo, jeshëm. që i ka venat këtu kejte, amo tash po pritojna me qitë këtu drithin, Me pas baci E, me zjat marr. këtën ka prevolla, ha? me pas ka prevolla, me najmal dikon e kishe bo Kejt vilë të kejt mirë. boll është kë. S'kam kohë në më marrë me atë Këto punë, se pulat, kjo a? po. Verës zëj kur të rritmi ka një herë shtimi aty i qesmi, po duhet mi mbyll shumë se ka këtu nota, nota është e rrezikshme. Po, a? Na përpem, na lloj lloj vinë i hanë, edhe hutat, hutat. Hutat, I hanë zëjt saban në mëngjes, mi lëshu herët, Po, a? s'ban hiq. Para nonëve nuk i lëshojmë i pulat, e kelpsa? edhe ata ka një herë Po dalin vina, natën, natën ata. Ata më konë mi hongra, i veç në qafë pi janë gjetë edhe. Haj, që qërshia, këtu uji, bunori, kena pas edhe ujë sjellës, uji sjellës s'po funksionon, s'po funksionon, se kena pas ujin e mirë shumë, mas luftës na kanë ndihmu, kemi në req, që këtu kërsh, Këtu dru, dru, edhe si vjetë po nxemi me dru të nash nash, ta na shnosh, a? Po. Se shnosh, bëcizja? me rrim, Me rrym? Do, jena lodh, mo, ej, që edhe triku ku kanë këtu? jena lodh. A janë me Ja, ty që këto? të trija dolën. A që ato janë, a? Që ato dolën, që ato, po, po. Tasha u bona dolën Po, edhe knena. Ani, ja, ja, katunar, katunar, alo mirë po majshe, me traktor, me... Po, po, me traktor, që gruni, gruni aty pari. A ke mjellëq? Po, mjell një dy hektar. A mera, a Një bone, hektar. a bon, a boni si vjetë. Qysh jo, qysh jo, Po, a? mirë, po s'çmim, s'ka. Unë nuk varna pi bujqësisë, po kum punu dhe hera, kena punu shumë, kum punu Marak, me ja. vllaznije, me babën e kum pas teri para një viti. Edhe baba u konë marak, kum punu, të na i nimojshim me traktor, kur se kena lonë orat Para një vjerë. viti. Para një viti vdeka, kam Zotin vdekë. xhenat. Po, amin, Sa ka faleminderit. rnu? Ka rnu 88 vjetë. Alhamdulillah. Po, Boll pas Për marak, për marak. Për, për evladin se boll po, kur, po... Po, po, ecmi edhe pak te të bashkë, që ata Po, po, po. Po, arra që të kom pas shumë, si vjetë ma pak kanë pas, pak kanë pas se ke ftoft, pranvera ke ftoft. Edhe, a, që zoni po hinka këtu. Që po Po. thamë në kanjerë, po, po thamë mas ta... Jo, jo, për Ja, që ato i po, këna po, në ta. Po, e, shumë mirë, ti kallëzam. E që, qështu, qështu, që këtu, këtu të është i ka punë. Këtu ka Këtu edhe pak zonë më tha, duhet mi më ledh, duhet mi dhez, duhet mi asgjësu. Asgjësu, se këtu bëhet të na, Ani ti, a, ti ka dal, ka dal, vakt ki. po, po, në vaktë. Qëre këtu që i ka thy bora, që tha ti. Po, a, që ka Arë, thy, ka arë, thy, që këtu. Bora që ra, Valla, amo, shumë ura. amo, konë, jeshëm. Jeshëm, po, Jeshëm, kemi po, se po. këtu kejt veç, veç borë, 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 në të na unë, Veç s'do me Roma, po më duket. Marën dasht, na, na kena marak një ditë, dy ditë edhe... Maraki na jeki, Na dhe. jeki maraki, po. Që to kena pas bashkë që kemi pas e lash motorin atje në gjade, në rrugë e lash Se motorin. nguc kërkosh. Mac! A Qëre ka- macat. Bashën mirë? Po, për kom pas, ka pas domatet mira, ka pas, po që atëherë bura, si rase, hala më konë kishin met. E, atje kemi pas hutina, kungi, patate, që të hala ka speca, që speca që janë sa të mira, hala. Alo, a, po Po, jo, po. jo venin e keni të mirë, po si zja jo për këtë. Shoja edhe që ka pak. Këshëre, halo, halo kalavesh, ha? Po, be, po, po. Domatet janë prish se ma Ja, të hershme janë konë. Po, Po, këto, po, po. Ma e që ndirë. këto janë prish moti, bile. E, që ashtu ka pak sa për veti. Kjo për 10 antar. Hiq kur s'len kejt senet i ki. Edhe nuk ka zërë me punu të na tokën. Ja, jo e keni Se këtu që ujin, që qeshmja vjen pi atje, pi, Rrafsh, pi po. bunorit. Po, po. Ujë sa dush, këtu si vjetë shukon. Duana ki mjell. Shukon zet, ja, po, ja. Dohan këna pas mjell ma herët. Të di, Ma po të herët, ngucë. ja, dohan këna pas mjell ma koko. A u bëj ke mirë? Po, vallahi, po. Ku mi që i shkon i letë më punu. Po, jo, ve i letë se konë, po. Hej, u pa të mësu. Atëhera u pagu. U pagu. Kanë pagu të na, Allah, jo, dhe Baballarët e tonë. Për erë pa qeta. baballarët e tonë të na e mjellshin se që aty e gjojshin vetën, në dimnit, marshin kanë i deng, pare, bëjshin diçka. Me ka bëjshin përcy, diçka, me po. bo bukën. Po, bre, po, po, po. Që këtu, Perfekt. që e gruni atje ka bi mirë. A që, e joti është Po, aja? po, qmija atje, teri, kështu, teri atje të shelën të shkon. Që Pas aty të na- këtë tokë bo. Aty të na këta të mingjës tem djemt, Qa tu pemë, ta? tem kanë mjell molla, A pje bon? Po, i bohën fort mirë, i bohën, po ku mi qu? Ku mi qu? Po na prishen, po na prishen, ej. Pazar të Gilanit. Ja, ben pazar fort s'kena vakt ashtu. I qojnë dikon i lanë, po mirë ujtë s'ën pirujna, bëll. Si vjeta jo, valla, si vjetë s'ka pas. Ba si zja ku jem tash? Jemi në fshatin Mugil, Që tu? kjo është kulla më e vjetër në Katon edhe thuja se edhe në Rrethin. Kulla e pleqve tonë, gjyshër të tonë, e kanë pas këto vend si vend pritje për musafir, kanë nejt, kanë prit udhëtar, kanë asë ata janë konë katër pleq tonë të cilët nuk janë në jetë ma asnjë. Kjo u ndërtu para 1900-ës, Para 1900. Po, nuk e di saktësisht kur, po në 1909 një herë e kanë djeg hordhit barbare, kur e, perandoria turke veç ju ka, ju ka prish reni, i kanë lëshu pushtetin atë vonë, shkijet e kanë shfrytzu këtë rast sërpt. E, ftuhit edhe ma larg kanë ardhur edhe e kanë kallë. Pleqët tonë, katuni kanë ikë shumica kanë shku Shkup. Mas 6 javë janë kthy. Ta na apet kanë fillu jeta, e kanë ndërtu, e kanë req. Në vitet 70-ta, gjyshrit e tonë, katër, që e në konë, kanë shku në Haxhillak edhe kanë vendosur me lëshu për xhami. Kullën për xhami. Po, kullën për xhami. Se i patën bo odat mo, fillun me bo odat, edhe kjo met Kjo qashtu. u kon me gur do më thonë. Kjo u konë me gur, kejt me gur, Meri me tupa. me gur, me frëngjia, me Që ku po dokon dy këto kat. gurt? dy kat, një kohë bile, një kohë i kishin pas majt kuajt këtu poshtë. Po. Kuajt i kishin majt poshtë, në dytin kat kanë nejt. Nuk e muj e di qysh. Dej kur u kon kjo xhami? Dej kur ka shërby si xhami? Deri në 2016. Deri në 2016. 2016, në 2017 ka fillu në xhaminë e re. E keni maru të reja, Po, të rejen, po, qashtu erdhë, erdhë reni. Kjo, kjo ma e jashme? Po, cila? Që kjo? Ja, ja, shumë mirë, ani, edhe kjo, po që, ja, shumë faleminderit që edhe kanë kontribu shumë, e na kanë maru edhe xhaminë e re, se aty tjetër ambient. Tjetër ndryshe. Këtu edhe e vogël. Dita xhumae. Nuk i zoga. Jemi konë, jemi konë, në hall jemi konë. S'ka pas mundësi këtu me konë i qetë, me falë, me asi. Po, edhe feja e ka të vetën. E këtu tana, pi 70-ës, 1970-ës, tej tasht ka funksionu si xhami, po kena pas lloj lloj hoxhallar. Atë Gjilanit, ose i kena pagu hoxhallar të mirë. Hoxht. Po. Se hoxha nuk hyp një nare pa pare. Ja, nuk hyp. A hoxha ashtu? Fjalë popullore është. Po, ai rrisë. Fjalë popullore, po. E tana, na i na konë pak, po i kena majtë hoxhallarët, kena marrë diçka, na kanë mësu, na kanë eduku. Alhamdulillah. Po. Tashti, bile, Ka feja jena ma mirë se përpara. Përpara veç pleqt kanë ardhë. Tashti të rijtë vetë po lexojnë, pe gjojnë fejën, pe gjojnë veten, secili për veti. Mjekrën ku e ki? Mjekrën unë s'muj me majtë. Pse? Megjithëse jam bo haxhi që një dy vjet, po... Je bo haxhi? Po, edhe mjekrën... Për hajr. Hajr paç, faleminderit. Kjo kulla që e kanë lëshu pleqtë për xhami, tashti është nën mbrojtje të institucioneve të Kosovës, po na s'kemi prek kurgjo. Kjo ka nevojë për renovim, ka nevojë për rehabilitim, qysh me thonë, për shumë sene, nëse dojnë ata, na mujna edhe vetë me rregullu, mujna edhe vetë me rregullu, po se falë Zotit janë të fortë, i kemi kushërit janë të fortë, krejt, edhe katuni dikush merr pjesë, Po, na edhe s'dina, pa e bo një plan, pa e bo një diçka. Po, kur t'i vjen reni, m'ja hjek këtë farasi, m'ja qitë gurt, me ngjyros, edhe me bo qështu. Tash, baci Zija, se ky e ka emrin Zija, po dika i thojnë Zija. Qashtu, po. E unë po them Zija. Qysh dush. Edhe unë si ata tonës them, qashtu. Qysh dush. Na shtini mrena, po. i tham jo, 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 po se la, kështu që... Po. No, na po na bërë mos me hi mrena. Të provojmë kohën e nusës. Edhe pse e vjetër, po për ty dajmo nusa. Po, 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 mirë, mirë është. Baci Zija, me shka je marrë ti? Unë baci jam marrë gjithëhera me, me tregti. Me tregti. Ma herët me bujqësi, e tana si u bonëm pak, i bonëm do vjetë, na lindi ideja që shumë me do zanate, me do sene një vlla, çelëm një dyqan, kemi punu me zdrukthari. Me zdrukthari, me drasa. Me drasa. Drasa pi Sllovenisë. Kena punu mirë, u kon atëhera veç punë shumë, u punëtor ka pas. E me punëtor, e me drasa, e me se, një një 6-7 vjetë. Kur kjo? Në 85-ën, 92-ën. 92-ën zuni m'u përzi pak puna drasat çelen shumë. Po. Edhe gjithëherë konkurrenca pe bën të vetën. Sha me bo ato i shitëm makinat. Makinerien që i kena pas Sllovenisë i shitëm, i morr njoni, me qato pare fillova unë me punu me me e, konstruksion të hekrit. Hekrit. Me Ka e more këtë zanat hekrit? Po qashtu lindi diqysh me bacin Rif. Tu mësua? Baca Ruf, që është Rifati i Malishevës. Po. E, bile ai shumë herë i kum shit asi konstruksionit hekrit atina, marrshmin fabrikat Bugari. Ka një farë krize këtu, ka embargo, i qitën Serbijës embargo, na minxi që e shtishmi mallin me, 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 me 100 dallavere. S'loshin, mall, tana e nisa me, me Turki me pru makina, makina zdruktharijës, që me shumicë. Edhe ato kishin telashe, se Turkijën nuk e deshin, u deshke me nxjerr dokumenta, sene. Bire që ma. Edhe... Që është aty? Me makina kum punu 10 vjetë. Kejt Kosova kanë ble makinat e na. Makinat zdruktharijës. Edhe aty shumë mirë ka shku puna. Ma në luft, në luft, me repital metëm. Kejt i lam. Pak ikëm, pak aqe herë në Pozharan, herë këtu, herë në konë në Skifteraj. Lufta si lufta. Lufta si lufta, ram apet gati se në zero, veç toka që na metëm edhe shpijat. Qato, vele, qato thënë janë Tana kemi, kemi fillu mas luftës apet. Edhe një herë e kom nisë punën me makina, te në 2006 ka bo. Tana u nal, u nal se ja nisën me hi pej Evropës, makineri ma e mirë. U çel, u çel. U çelën njerëzit, fillun shumica me punu, edhe mirë u bo, mirë, për krejt. E tana, masi punojsha me makina, i pata nalë makinat, i më hinin në gjak, ashtu me punu me, me dyre dritare të plastikës. Me dyre dritare të plastikës, tana kemi punu s'i jemi nalë kurrë. Gjithëhera, edhe me punëtore, me djeme, me krejt e gjojshme veten. Një kohë kemi pas një fushë sportit, fushë sportit që to është para pa hin Viti, edhe aty knaq janë rinia tu lujt. Ajo fusha jo me cerad, po me blloka? Ja, e me cerad. Okej, se një është një tjetër. Po, po. Edhe aty, unë shumë i knaqën jam konë që djemt u sillshin aty, me sport, me shok, me asi, nuk devijojshin fort me dale, me hece, me, me bo ndeshje, me, me, me hup. E, edhe aty mirë teri para dy vite. Para dy vite e prishëm se s'metën, rinia po ikin. Rinia po shkojnë. Tot ku janë? Ha? Ku janë tot? Po, A i ki në Kosova? Janë në Kosovë, janë. Na, na, hiq interesant familja jonë, kërkon se kemi jashtë. Kemi sjell gjithë këtu pari. Ju të rrallë ku kshi? Po, po. Mos po, me pas po, po, kërkon ja, ja, jashtë. se kemi pas kërkon, se vallahi se di a mun i kishmi përballu. Më lo mi përcjell, hajde mi prit. Tash hala me qatë punë. Ran pak, po, me qatë punë. Me, Djem po me dritare, mirë, po, po. Ja vla kuletën, a? Po, sha me bo, tash ti. A, a ishte ranë me dorëzu kuletën? Jo, më është, jo, unë jam demokrat. Ja, ja, unë s'e kom pa. Ja, na muhabet, Ke me bo gat, po dreka po na hen, po, kështu që pi pim qëto kafe, po, po. edhe na ju falenderojmë Kevit që na keni kqyr, nusën që na i ka qitë kafe, po, po. Faleminderit shumë.